Përshëndetje, falem nërës. Nga bërë për shtypje një pakton, për shifrave të pakëtën, për para se të kalujem të këqështja e tarifave, 80.000 euro telefon, shpenzime telefoni, nga drejtuesit e universiteteve publike, flastu për rektor apo për dekan, një shifër mesatare kjo apo jo. Qëfar në zirë në pak kë, kë studim dhe cilës periudi referohet? Në fakt, ne kemi marrë në monitorim gjashë universitetet vëndit, ato që janë në fakt më të mëdhajat, dhe sigurisht që ne do donim që të jepnim një përgjigje situatës edhe ku ndodhe, me përtu përshtatur pak edhe me situatën e vështirë ku ndodhe gjithë familjet shqiptare dhe studentet, për të kuptuar në fakt, që farë ndodhi me shpenzimet e universitetet? A undikuan ato nga pandemia, a modifikuan mënyrën dhe qasjen e tyre në kundrejt viteve të kaluar, dhe a ka mundësi që këto shpenzimet të shkonin në ndim të studentve apo jo? ajo që na rezulton është që në 32 milion euro në fakt të shpenzuara brenda një viti nga ato gjashtë universitete, vetëm 0.1% e tyre kanë shkuar për kërkim shkencor. Do ja të bëja edhe një paralelizëm me atë që dëgjova pak më parë në lajmet tuaja që Universiteti, Universiteti. Oxford, Universiteti Oxford, i Oxfordit jep të dhëna për pandeminë dhe kjo ndodh në çdo vend të Evropës dhe në vend të zhvilluar. Spitalet përballen me të smurët, japin ndihmën atyre dhe i kurojnë, ndërkohë që të gjitha dhëna dhe statistikat apo edhe shpëtimi pritet të vijë nga universitetet të cilat uh, në realizojnë studimet të ndryshme për këtë situatë. Êshtë e që ne e milar kësë ta situatë. Talidim të mesit pa. me kontekstin këndodhemi. Në këto 32 milion euro vetëm 0.1% ka shkuar për kërkim shkendësor është një, sh një shifër jashtëzakonisht të ulësh 38000 euro janë shpenzuar për kërkim shkencor në këtë universitet dhe nëse universitetet tona në nuk kanë një përgjigje për situatën e pandemisë që ne pa, në fakt sot të kuptojmë cilat janë mosha mesatare, cilat mm -hmm. janë mosha uh, uh, atyre që humbin jetën apo uh, statistika që do duhet i vinë të gjithëve në ndihmë edhe spitaleve vet në fakt mungojnë për shkak se ne shohim që tarifat e studentve të cilët mblidhen nga universitetet nuk shkojnë në drejtimin e dur. Duhet temi që pavarësisht të neve shkuam një vit online, pandemija dhe COVID-19 nuk ja doli të ndalon të betonin në universiteta dhe 6 milion euro të këtyre universitetave që vinë direkt nga tarifat e studentve kanë shkuar për ndërtime objektash dhe rekonstruksionet. 6 milion euro? Një shifër uh, e, e frikshme, kjo Njërza dhe të thënë. Uh, Vashdimisht të shkërkuar.